Gra dhe vajza nga shoqëria civile dolën në protest në shenjë revolte kundër dy jetëve të humbura në maternitetin Koço Gliozheni në kryeqytet ditët e fundit. Me pankarta në duar, ata kërkojnë drejtësi për humbje të jetëve në duar të bluzave të bardha të maternitetit. Neglizhenca e mjekëve është e patolerueshme dhe duhet të trajtohet si krim, së pari ndaj nënës dhe fëmijës e më pas ndaj të gjithë shoqërisë. Shoqëria civile u bëri thirrje institucioneve që të marrin masa në mënyrë që të mos ketë viktima të radhës në spitalin obstetrik ginekologjik. Por kjo është për tek sa, kjo është edhe për të reaguar dhe për raste që mund të ndodhin në vijim, sepse për fat keq pritet që këto të ndodhin, për fat keq. Ne duam që kjo të jetë një manifestim për të nxitur, siç kemi tentuar edhe në herë tjera që kemi protestuar, që ka patur reagime nga vetë institucionet dhe ka patur ndryshime edhe ligjor. Aktivistë shoqërisë civile akuzuan mjekët e maternitetit si përgjegjësit kryesor, pasi sipas tyre për shkak të papërgjegjshmërisë humbën jetën nëna të reja.